Për raportin përfundimtar të Komisionit të ndihmuar për kontrollin e ligjshmërisë dhe primet kryera në presidentin e Republikës në kuadër të ushtrimit kompetencave të tij lidhur me zhvillimin e zgjedhjeve programit të qeverisjes vendore, si dhe për të kontrolluar ligjshmërinë e veprimeve dhe procedurës së ndjekur nga presidenti i Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. Rezultati i votimit është 78 vota pro, 17 kundër, 8 abstenim. Pra kuvendi miraton raportin. Miraton rekomandimet që bën ky raport në dyja komponentë të tij, si për mos shkarkimin e presidentit, ashtu dhe për miratimin e rekomandimeve që përmbaron raporti. Faleminderit, seansa tjetër ditën e mërkurë. E para ju them atyre që e komentojnë këtë vendim si ndryshim të kursit ton në raport me Ilir Metën, jo, nuk është i tillë. Ilir Meta meriton të shkarkohet si pas këndvështimit ton. Por përderi sa kemi këtë rekomandim nga Venecia dhe kemi shkuar tek Venecia dhe e kemi vlerësuar gjithmonë Venecian si një këshiltar të mirë, të urtë dhe të distancuar, atëherë i nështrohemi kësaj. Dhe në fund fundit çfarë iku? E rëndësishme është që çfarë vjen të mos sjell të reja nga fronti i shkeljeve dhe i vandalizmave antikushtetues në zyrën e presidentit, prandaj ligjin organik për presidentin dhe të gjitha ndërhyrjet e tjera të nevojshme që në rast se presidentit i qëllon që ta ketë hënën mbrapsh në një kohë kur populli shqiptar i duhet shkojë në zgjedhje dhe bën përsëri çudi të atill ose çudira të tjera që ne as na shkojnë në mendje, se nuk i kanë shkuar në mendje atyre që kanë shkruar kushtetutat, është e shkruar aty dhe mbaron. 30 koriku. 30 koriku. Kushtetuta e ka të shkruar e zeza mbi të bardhë. Presidenti s'ka asnjë të drejtë mbi vendimin e parlamentit për ndryshim e kushtetutës. Nuk ka fare. Nuk është si me vendimet e tjera. Pra, as nuk i kërkohet fare të ketë një opinion. Thjesht, duhet ta pranoj, siç do ta pranojnë të gjithë. Dhe siç e pranuat dhe ju i dashur Korab, bashkë me Muslimin atë kohë, kur thoshit, ne nuk do e njohim të kushtetut në 98-ën, por jo vetëm e njohët, por ju nështruat. Kështu do ta njohin dhe kështu do t'i nështrohen ndryshime e kushtetutës 30 korikut që të gjithë.